Shumë shumë faleminderit. Një rrugë e re që lidh Farkën me shëtitorën e liçenit synon që ta kthejë liçenin e Farkës në parkun e dytë më të madh të Tiranës. Kryebashkiaku Erjon Velia, i cili ka inspektuar rrugën e re, u shpreh se ky investim i ka shtuar mundësitë për ta kthyer liçenin e Farkës në një destinacion jo thjesht turistik, por edhe sportiv. Në liçenin e Farkës do të mbillen edhe disa nga pemët që po ishen nga sheshi Skënderbej. Parku i liçenit të Tiranës, liçeni artificial, ka pasur disa investime shumë të mira. Kjo ka bërë që të frekuentohet akoma më shumë, që na ka çuar në një problem të një fluksi të jashtëzakonshëm qytetarësh. Ndaj dhe ambicia jonë e deputetit, administratorit e këshilltarëve tanë, është që parku i dytë i Tiranës të jetë i Farkës. Ne do të transferojmë këtu disa nga pemët, të cilat me kujdes me një makineri të posaçme, po shkulen me gjithë tokën edhe me gjithë rrënjët e tyre nga sheshi Skënderbej, do të mbjellim në zonat e parkut liçenit dhe parkut Farkës. Kryebashkiaku Velia i shtoi se zona e Farkës do të jetë edhe një nga përfituesit më të mëdha të projekteve nga buxheti i vitit 2017, pasi është edhe një nga zonat më të rregullta sa i përket pagesës së taksave dhe tarifave vendore.